A e ke soditur ndonjëherë tokën? Qëndro me mua dhe do mësosh gjenezën e të gjitha poezive. Unë e festoj veten. Unë i këndoj vetes. E çun kam do e kesh edhe ti, se çdo atom që më përket mua të përket edhe ty. Po aq. Unë e përkund dhe eftoj shpirtin tim. Mbështetem dhe e përkund mendje lehtësinë time teksa vështroj një fije bari. Gjua ime, çdo atom i gjakut tim, ngjizur nga kjo balt, nga ky ajër, lindur këtu, në këtë tokë. Nga etër lindur këtu. E etrit e tyre njëjtë, edhe etrit e tyre. Unë sot 28 vjeç, në shëndet të plot, me shpresë që të shuhem jo më parë se vdekja. Tingulli i fjalëve të vjella nga zërim e humb formën në lodrën e erës. Ca puthje, përqafime, rrokje krahësh, dhe pastaj loja e bukur e hijes dhe e dritës me spende ndërsa degët e heshtura lëkunden. Lezeti i të qenit vetëm. Jo, i vrapit në mes të rrugës. Jo, i vrapit në një lëndin, ose në një shpat kodre diku, po ndjesia e bukur e shëndetit, trilli i agimit, kënga e kryengritjes sime prej shtratit për takuar diellin. Edhe rrezja e fundit e ditës ndalet dhe më pret mua. Ma përkund qenien dhe po aq e vërtet sa hijet e egra, më përkund drejt vesës së muzgut. Nisem si ajër, i shkund kaçorelet e mia diellet e ndacak, e ka përdi mishin tim dhe rëshkas shpateve të thepisura. Veten, ja lë trashëgim dheut, qitrisë sa nga bari që ai shumë dashuroj. Se ndonjëherë do të duhet jeta ime. Kërko po shollës së këpucës. Me siguri vështirë se do e dish kush atë që jam, po shëndet do jenë për ty si do qoftë. E shtratë për gjakun tëndë. Nëse nuk më gjenë do të herën e parë, mos e humë besimin. Më humë në një vënd, e më kërkone një tjetër. Dikur, do t'ule, e të presë. Ty. Ermir Jonka, mirë se erdhe në program, fantastik ky interpretimi yt, në fakt fije bari nga Walt Whitman. Të dashur miq, mirë se erdhe ti dhe ju, jemi tashmë në episodin numër 72, dhe ishte kjo nisje ndryshe me një ndër aktorët e mi të preferuar, si që është Ermir Jonka. Jeton me kënaqësi dhe urime dhe për emisionin, është me rëndësi shumë të madhe që formatet tilla të ekzistojnë, e sidomos në media, ka që ndodha si që është emri Top Channel, sepse arti për hirtës vërtetës është një nga ato dikasteret jetës ku nuk jepet vëmendja që më shumë duhet kishte, kështu që urime për emisionin. Të falenderoj shumë me zemër, edhe unë sigurisht që ke urimet e mia për gjithçka që ti ke bërë në karrierën tënde. Ti je një aktor shumë premtues, ne të kemi parë shpesh nëpër media, të kemi parë të angazhuar në radio apo nëpër televizion me formatet dhe programet të tua, por unë di që po kthesh nga një vizitë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës apo jo New Yorku. Për çfarë ka të bëj? New Yorku, në fjalet e Willem Dafoe, është meka e aktrimit, dhe ti e the, unë kam bërë edhe projekte ndryshme, të vë dhe në radio, sepse, jo vetëm Shqipëri, po kudo që ti jesh artist, po që s'besoj se vetëm për artistin tashmë në 2022-shin, gjithmonë do kesh nevojë për një punë të dytë, për një profesion që të siguroj të ardhura. Po me gjithatë, unë aktrimin nuk e kam lënë kurrë, unë e dashuroj dhe është gjëja që unë dua më fort nga gjithçka. E ëndra e profesionit ton ngelet gjithmonë ajo për të shkuar një herë te kjo meka, në thonjza, e aktrimit. Dhe pata një udhëtim prej disa muajsh aty me qëllim që të stabilizohem dhe të mbjell farat e para të profesionit për të krijuar një network dhe për të shpërngulur aty. Dhe planet vazhdojnë të jenë të tilla, mbas një farë kohe tjetër unë do shkoj prapë në New York
Me shpreson që ta shihni Jonkën dikur nga ndonjë produksioni huaj. Broadway pse jo, ose edhe seriale, filma, çfarë lloj produksioni i huaj domethënë. Edhe pastaj në Hollywood. Do të bërë pjesë asaj aty tregu. Edhe më lart. Falenderoj shumë. Realisht uroj shumë sukses se ti je një aktor i talentuar edhe mënyra se si interpretove Walt Whitman ishte një nisje shumë e bukur për këtë episod. Të dashur miq, do të kalojmë së bashku tek një insert mirëseardhës. Do të flasim në fakt për inflacionin, një term që kemi gjuar shpesh për gjatë gjithë këtyre muajve, në ka shëqëruar, për pandem për ditë në lukurën tonë, në qmimet e gjithë qkajes, si që mund të jetë që nga ushqimi, pra gjërat bazike, deri të këpronat. Gjithësësi, do të flasim pa tjetë për inflacionin lidur me artin, duke se këj fundit nuk e ka përjetuar, ose të pak të në shifrat e gjeneruar së fund mindur komtarisht, janë 5.4 miliard dolar të pak të nderi në përmbledhjen e verës që sa po lam pas. Dikim të insert, do të njëni më mirë se kush është investimi më i duhur në kohë inflacioni dhe rikthehemi pas pak. Inflacioni global është në nivelin më të lartë të gjitha kohërave, duke arritur nivele mbi 7% dhe stoqët po bien. Megjithatë, tregu i artit ka parë një total prej 5.7 miliard dollarësh nga shitjet deri në mbylljen e sezonit veror të këtij viti. Ktu lind pyetja e qartë: a është arti klasa tërheqëse e aseteve e favorizuar nga ultrat të pasurit si një përpjekje për të ruajtur kapitalin e tyre dhe për të rritur kthimet e portofoleve të tyre financiare të rregulluara sipas rrezikut? Dhe a mund të funksionojë diversifikimi i portofolit për të gjithë pavarësisht vlerës neto? Në këtë pikë, ju e keni parë atë që në të gjitha lajmet edhe xhepi juaj e ka ndjerë: shtrëngimin. Inflacioni po e bën koston e jetesës shumë më të shtrenjtë. Qiraja, udhëtimet për në punë, ushqimi dhe argëtimi janë rritur të gjitha muajt e fundit, por paga juaj mbetet e njëjta. Pushimi rus i Ukrainës ka rritur çmimet për çdo gjë, nga energjia te gruri, duke shtuar presionet inflacioniste në mbar botën. Dhe për t'i bërë gjërat akoma më keq, aksionet pritet të jenë më të paqëndrueshme kur inflacioni është i rritur. Pra, nëse keni para të investuara në bursë, shanset janë që të mos jeni aq të kënaqur. Në kohë si këto, mënyra më e mirë për të mbajtur vlerën e parave tuaja është duke i mbrojtur ato ndaj diçkaje që nuk lidhet me normat e interesit ose tregjet e aksioneve, siç është arti. Arti bashkohor ka demonstruar një vlerësim të fort në periudha me inflacion të lartë dhe duket i pozicionuar mirë për një mjedis me inflacion mesatar dhe të lartë. Si të investoni në tregun e artit? Ashtu si aksionet dhe obligacionet, arti rritet në vlerë. Nëse një artist i ri vazhdon një karrierë të suksesshme, vlera e punës së tij do të vlerësohet. Mbajtja afatgjatë është thelbësore për të parë një kthim në investimet e artit. Warren Buffett ka thënë: nëse mendoni të zotëroni një aksion, duhet të shihni si aset që do e mbani për 10 vjet. Por, për të menduar se do nxjerrni fitime për 10 minuta. E njëjta gjë vlen edhe për artin. Opsioni pronësisë së pjesëshme është i shkëlqyer për investitorët e interesuar për të investuar në tregun e artit, i ngjashëm me tregun e aksioneve. Kryeveprat mund të jenë një opsion i shkëlqyer për njerëzit e interesuar të investojnë në artin blue chip, por pa mundësin financiare për të përbaluar blerjen e të gjithë veprës së artit. Kjo skem pronësi e pjesëshme i lejon investitorët të investojnë në tregun e artit, ashtu siç bën njerëzit në bursë, ku ju nuk zotroni ose ruani veprën e artit. Në vend të kësaj, ju dhe disa investitorë të tjerë blini aksione në vepra me vlerë të lartë, të verifikuara nga ekspert për originalitetin. Por si kthehet investimi në art? Arti bashkohor ka demonstruar një vlerësim të fort në periudha me inflacion të lartë dhe duket i pozicionuar mirë për një mjedis me inflacion mesatar deri në të lartë. Sipas grafikut, arti bashkohor ka ofruar një kthim vjetor prej 13.8% gjatë 25 viteve të fundit. Arti mund karakterizohet sipas mesatares, vitit, stilit, rajonit e të tjerë. Le të marrim për shembull pikturën Untitled të vitit 1982 nga Jean-Michel Basquiat. Në vitin 2004, vepra u shit për 4.5 milion dollar, por me rikthimin në treg 12 vjet më vonë ai arriti në shifrën e 57.3 milionëve. Në fillim të këtij viti doli përsëri në shitje në New York, ku u rrëmbye për 85 milion nga një blerës nga Azia.
Me shitje të tilla si në rastin e Jean-Michel Basquiat, koleksionistët me vlerë të lartë e shohin artin blue chip si një pasuri tërheqëse që mund ta likuidojnë shpejt për shkak të kërkesës së lartë në treg për art ndaj artistëve të njohur. Megjithatë, arti bashkohor mund të jetë një kategori e jashtëzakonshme për të diversifikuar një portofol, nëse keni ndërmend ta mbani atë për një periudhë të gjatë. Siç u përmend më parë, strategjia rekomanduar e investimit të Warren Buffett është blerja me një çmim të ulët dhe mbajtja për një kohë të gjatë. Dhe për t'i vënë gjërat në perspektivë, Jean-Michel Basquiat nuk arriti të shiste vepra arti me çmime të larta gjatë jetës së tij. Ndaj koleksionistët që besuan tek talenti i tij në fillimet e karrierës kanë marrë fitimet konsiderueshme. Jemi rikthyer të dashur miq, dhe duket qartë në fakt që në kohëra të vështira, në kohëra inflacioni, në periudha të tilla siç mund të jetë kjo e luftës, ku gjithçka ka ndryshuar, ku tregu ka ndryshuar, ku çmimet kanë ndryshuar, duket se investimi më i mirë është arti. Këtë tregojnë shifrat ndërkombëtarisht, këtë tregojnë shtëpitë më të mëdha të Ankandeve, këtë sigurisht e tregojnë grafikat e të gjitha parashikimeve ekonomike. Një insert i detajuar, Gencë, dhe ju keni kontribut madh në bërjen e, le të themi, në spikatjen e kësaj teme dhe në bërjen realitet. Po, siç u theksua edhe në insert, mos harrojmë që deri në fund të qershorit të këtij viti, që prikon me një 6 mujor të plot, tregu i artit gjeneroi 5.7 miliard dollar, që nuk janë pak. Ja. Dhe që me mira pritet të vit tani me fillimin e stinës, si fillon tetor, nëntor, dhjetor dhe mund të mbyllë me 12-13 miliard, që është një tort shumë e shishme për të gjithë investitorët. Gjë e cila ka bërë shumë investitorët të shofin tani ti çojnë likuiditetet e tyre për arsye sigurie më mirë në tregun e artit se diku tjetër. E vërtet. Mirë, me që se jemi tek shifrat, unë të dashur miq dua të përmend një shitje që kemi realizuar nga veprat e prezentuara më hershëm, bëhet fjalë për lumturi bloshmin, me natyrën e qetë me jargavan, këtë vepër që ne e kemi prezentuar me çmimin 2500 euro, ka rezultuar e shitur, faleminderit të gjithve për bashkëpunimin, një vepër e ndjerë, do të thoja, dhe e freskët, apo jo, Genci, që vazhdon të qëndroj ende, edhe pse vitet kanë kaluar, to jargavanët duken ende shumë të freskët. Po, dihet që natyra e qetë është një zhanër në cilin artisti ka transmetuar shumë intimitet. Dhe intimiteti pastaj kalon edhe në atë që do materializohet në sinqeritetin e artistit ndaj veprës, dhe aq më tepër ai që përfiton një vepër të tillë ka marrë në të vërtetë edhe ADN-n e vet artistit. E vërtet, duke marrë parasysh edhe Lumë Bloshmin, një artiste kaq të veçantë që i dha shumë artës shqiptar, që eksperimentoi në shumë teknika të ndryshme, që ishte një artist e artit bashkohor, jo vetëm me tablove, por edhe instalacioneve të saj, nga më të çuditshmet, nga më të vlerësuarat, pjesëmarrëse këtë vit në Bienalen në Venecias, pa tjetër një emër i rëndësishëm në artin shqiptar. Të dashur miq, unë dua të filloj me njëherë nga prezentimi i veprave që ne kemi përzidhur për pjesën e parë të programit. Jam plot tre tablo, tre piktura, asnjëherë të përfaqësuara më herët, dhe po ashtu me artist shumë të zgjedhur, të spikatur. Dua ta filloj për ju me Nejmedin Zaimin. Bëhet fjalë për peizazhin në fjalë që ju po shikoni edhe në ekranin tuaj, me përmasa 44 dhe 60 cm, vaj në karton qin, ky pejzajji përket, ose ky kompozimi përket viteve 60, që ne e propozojmë atë në përmjet qmimit fillestar 3.000 euro. Për Nejmedin Zaimin, kemi folur dhe herë të tjera në program, ne kemi përfajsuar atë edhe me një tjetër pejzazh më herët. Ai i përket shkollës italisë, ku edhe ka studuar në Akademinë e Arteve aty. Në vitin 1944 emërohet pedagog në Gjimnazin e Shtetit në Tiranë, dhe më pas në Liceun Artistik Jordan Misja ka pasur një periudhë ku ai ka punuar edhe pranë Galerisë Kombëtare të Arteve si drejtues i saj. Patjetër, Nejmedin Zaimi ngelet një ndër figurat më emblematike të artit shqiptar, duke marë parasysh këtu edhe faktin e realizimit të sa e sa tablove të ti, më shumë se 70 prej tyre janë pjesë e fondit të qëndrueshëm të Galerisë Kombëtare të Arteve, tablo historike, ku spikasin veçanërisht në shijet e mia portretet, por edhe kompozime dhe pejsazhe të tilla. Gencë. Po, profesor Zaimi,
cili konsiderohet me drejt profesor, pasi është një nga kontributorët më të mëdhej në liceun artistik, më pas një nga profesorët e parë në Akademinë e Arteve, duke krijuar, duke kontribuar në krijimin e gjeneratave tashme të artistëve. Siç e thatë ju, është një autor i cili është shkolluar në Akademinë e Italisë në Rom. Mos harrojm që profesori i tij është Carlo Siviero, që është i njëjti profesor edhe që ka pasur dhe profesor Kaceli. Pra të dy kanë pasur të njëjtin profesor dhe kur shef veprat e Sivieros, në një farë mënyrë ti kupton edhe trajektorën e vet në Xhmetin Zamit. Pra ato të ngrohtat, për shembull, po të shohësh dritën që ai organizon, sidomos në organizimin e figurave njerëzore, ka një dritë shumë të ngrohtë. Atë dritën e shohim tek veprat e parë në Xhmetin Zamit, po flasim deri në fillim të viteve 60, që mpas pastaj kaloi me një tjetër nerv artistik. Është një autor i cili të gjithë ne e kemi shijuar, sidomos me veprat e para që i ka bërë faktikisht çështë ka qenë Itali, siç është Brendi. Brendi është një nga veprat që pavarësisht se ka një dimension shumë të vogël, për ne atëherë që ishim studentë ishte diçka shumë e madhe, se të gjithë adhuronim dhe a ishim ne në gjendje ta riprodhonim një vepër të tillë. Domethënë është një manual se si mund pikturohet. Pra është frymëzues me veprat e tij. Mos harrojmë pastaj sepse gabimisht në disa e kanë përcaktuar që ka qenë artisti i realizmit serioz. Jo, nuk është e vërtetë. Po të shohësh një vepër të tillë siç është tregimi pranzjarrit Partizan, tregimi Partizan, aty shihet organizimi i dritës duket si një dritë hujnore. Pra duket si një vepër e bërë nën influencat e mjeshtrëve italian të veprave që janë të klasicizmit. Pra mënyra e organizimit të dritës, të aspektit koloristik, kompozicional, duket sikur aty kemi një tufë me dishepoj, kemi edhe profetin i cili flet, pavarësisht se këtu në këtë rast kemi ndryshuar kostum. Fakt, është një autor shumë elegant në mënyrën se si e kanë transmetuar pikturën, një piktor jashtëzakonisht i mirë organizuar kur flasim në aspektin e vizatimit, kompozimit dhe trajtimit koloristik dhe njohës shumë i mirë i teknikës vajit. Natyrisht pasaj kemi edhe një periudhë tjetër të tij që ka midis viteve 60-70, ku ai filloi të ishte pak më ashpër, duke u shkputur nga ndikimet e akademisë italiane dhe duke kaluar në një fazë pak më strukturaliste, siç është për shembull tre minator, tre brezat, që është me tre minatorët në vaun e Dejës kanë përshtypjen në hidrocentral, aty pastaj ka një përqasje më monumentale, por përsëri me një organizim shumë të mirë kompozicional në aspektin e vizatimit, po njëkohësisht në këtë rast ai ka ndryshuar strukturën e pikturimit, duke treguar që është një artist shumë i formuar, e para dhe dyta, di të pikturojë dhe që të evolojë. E vërtet, në fakt, kolegët e tij kanë përcaktuar në Xhmetin Zajmin si një njeri me një paletë koloristike shumë të plotë, shumë të ngrohtë, shumë të pasur, dhe nisur edhe nga kjo, unë duhet kaloj tek peizazhi në fjalë. Duket një shteg me disa personazhe të vendosur aty këtu një ur, një peizazh i qartë, një lumi dhe luginë, më saktë edhe të maleve dhe qellit përtej. Duket që është një tablo e vjetër, me sa kuptoj nga koha ka lënë shenjat e saj, duke marrë parasysh këtë viteve 60. Si të vjen kjo tablo, Genci? Tani, e para, ajo që më intrigon më tepër është fakti që kemi të bëjmë një tablo e cila është krijuar mbi karton çin, duke na nxjerr atë, duke na dhënë një nostalgji, është transmetues nostalgji, dhe ajo ka elementin e saj magjepsës brenda, edhe materiali që është piktuar. Pastaj kur kalojmë në aspektin e kompozicional dhe koloristik, mund ta shohim që është një artist i cili di të ndaj balancat koloristike më së miri, i mban me të ngrohta dhe të ftohta. Po shohën kemi blut dhe jeshilet janë deri diku të ftohta, dhe mpas kemi okrat dhe disa të kuqërrente të vendosura, sidomos tek personazhet, që bëjnë këtë balancim midis të ngrohtave dhe ftohtave. Dhe çfarë bën? Dhe në aspektin kompozicional, ai duket që kjo është një vepër e bërë me një seancë, me një frym, ai është argëtuar duke e bërë këtë peizazh. Kam përshtymin që e ka vizatuar, ka qenë sepse ai ka bërë disa vizatime në natyrën plein air, dhe ato mpas i ka interpretuar në studio, dhe duket që e ka interpretuar mpas duke parë gjithë elementët e urës, mënyrën se si e ka vendosur bashkë me makinën, me furgonin. Mënyra se si është pikturuar duket që është një vepër e cila është mbajtur me një frym, ai është, siç e thash përpara, është arkëtuar dhe është një artist i cili e njeh shumë mirë kompozimin. Po ta shohësh dhe emrin kur e ka vendosur, që ai firma e tij, ai e shkruan me shumë dashuri, do doja që kamera shkonte aty, pasi është një element jo thjesht identiteti i artistit, por edhe aspekt kompozicional. Ai e mendon dhe si pjesë të kompozimit, dhe pasaj pjesën tjetër po ta shohësh mënyrën e trajtimit koloristik, sidomos trajtimit teknik të veprës, është mbajtur me
me një lloj thjeshtësie, por njëkohësisht dhe freskie. Po tash është një vepër shumë e freskët, transmeton dritë dhe po shohësh është një dritë shumë e fortë, një dritë e cila një farë mënyrë të jep edhe një lloj optimizmi, të jep edhe një lloj marrëdhënie direkte me natyrën, të cilën duket që autori e ka hulumtuar për një kohë gjatë, sidomos gjatë viteve 60, ai më tepër u mor me peisazhin dhe madje edhe kompozimet e tij kanë lidhje për herë me peisazhin më pas viteve 60. Mos harojmë që është një portretist jashtëzakonisht i mirë. Ktu doja të ndalesh agjenci, nuk e di nëse ti preferon më shumë portretet apo kompozimet e profesorit Zajmit. Unë di që koleksionistët në fakt ndërojnë një vepër të tij. Unë kam ndeshur shumë njerëz që më kanë thënë për profesor Zajmin do jepnim gjithçka, por unë në fakt kam parë disa portrete të tij, edhe mi kanë ofruar. Disa për tyre më janë dukur pak të rëndë, do më thënë, ndërsa në pejsaje dhe në kompozime më duket më shumë liri. Po, është një njohës shumë i mirë plastikës. Mm-hmm. Kur thëmë plastikës të materjes, pra do më thënë, mishi ka plastikë në saj, dhe aji është një njohës jërë sa më shumë mirë, dhe kjo është fal edhe studimit në akademin italiane, e cila investoi shumë në trajtimin e lëkurës mishit, e quajmë ne, dhe mënyrës sidomos vizatimit dhe njëkohësisht njohjen e materjes. Dhe ai e zotronte, ai luante me këto element dhe na bënte gjithë ne që qeshirin të argëtoheshim duke pa veprën e tij, por njëkohësisht edhe xheroxoheshim pasi ishte tejet e vështirë madje dhe ta kopjojë, ndërkohë që ai ishte edhe njohës shumë i mirë, siç e thash, interieri për shembull, atë që ka një interier të vogël, ajo është një vepër e cila për herë na ka intriguar dhe na ka bërë që sikur dhe ne ta arrinim, madje edhe kopjonim, që një ditë shpresonin që pikturonin si mjeshtër Zajmi. E vërtet, mirë, sapo prezantuam tablonin e parë të dashur miq, në Xhumedin Zajmin, një kënaqësi e madhe që ne e kishim në program, po e shihoni tani në detaje këtë peisazh të tij të zgjedhur me shumë kujdes, një peisazh të viteve 60, ndërkohë që tashmë do të kalojmë tek një tablo tjetër. Do të sillim në studio një artist që nuk e kemi prezantuar më herët. Bëhet fjalë për Sefedin Agolin. Është herë e parë në fakt që ne sillim një vepër nga ky autor. Ne do ta përfaqësojmë atë në program nëpërmjet një peisazhi të viteve 90, me përmasa 60 dhe 68 cm vaj apo teknik mikse në fajazit, nëpërmjet çmimit 2000 euro. Në fakt, një ndër specifikat e këtij autori është pikërisht spatula. Ju mund ta shikoni shumë mirë tani në ekran që kjo tablo është punuar me spatulë dhe jo me penel. Unë u shkuputa nga tradita dhe kolegët e mi është cituar të thot autori, duke lënë më njan penelin dhe fillova të punoj me spatulën, sepse ajo u bë zotëruese në çastin kur unë doja të isha i veçantë, që piktor të isha unë në vetvete Sefedin Agolli, ajsa po t'i hishin ato inicialet, unë t'isha përsëri aty. Pra, ajo gjë që ne kemi thënë shpesh në program që nuk mjafton vetëm një vepër tjetër firmosur ose mund të mos jetë firmosur fare dhe ne më njëherë identifikojmë autorin e saj. Mendoj se mënyra se si unë e përdor spatulën ishte shenja dalluese për pikturën time, ka thënë autori, një autor i Elbasanit, Sefedin Agolli, sigurisht që e ka përcaktuar si qytetin ku piktura, muzika, artet jo vetëm punohen, por edhe këndohen. Ju po shikoni tani të plot në detaje këtë kompozim në fakt të tij, këtë kompozim të viteve 90, mua më kanë thënë që e ka patur një studio diku në Tiranë, që shumë njerëz shkonin, vizitonin, i parapëlqeni, blinin po ashtu punët e tij siç ka ndodhur edhe me kompozimin në fjalë. Ndërkohë që e thash ai përket qytetit të Elbasanit, ka lindur aty në vitin 1938 dhe më pas ka mbaruar studimet për pikturë, nuk i është ndarë në asnjë moment pikturës, ka çelur disa ekspozita vetjake, sigurisht përfshihet edhe Galerinë Kombëtare të Arteve. 15 ekspozita të teknikës së vajit, nga 50 deri në 60 punime, secila sigurisht është pjesëmarrës në ekspozitat Onufri. Hera parë që ne sjellim në fakt një vepër nga Sefedin Agolli, hera parë që ne sjellim një peisazh apo kompozim të tij dhe pse jo e pranuam me kënaqësi, sigurisht edhe për të përfaqësuar këtë emër. Gjense. Edhe në kaluar ne kemi folur pikërisht për këta artistë, gjenerat artistë, të cilët kanë kontribuar pikërisht për jetën kulturore të vendit nga cilën ata rrjedhin. Dhe që në çdo vend të Evropës, ky brez artistës konsiderohen një vlerë e jashtëzakonshme, sidomos për trashëgimin kulturore. Dhe në këtë rast, dhe për Agolin, mund të themi pa frikë që është një autor i cili përfaqëson pikërisht ADN-n e qytetit të tij duke
u identifikuar me konsciencë pikërisht me Elbasanin, duke i dedikuar madje edhe pjesën e madhe të krijimtarisë të qytetit, qytetit Elbasanit dhe normal dhe ky brez artistësh faktikisht do i rikthesh edhe këtij fakti nga një nga kritikët më të njohur sot, siç është Vitorios Garbi, konsiderohet si artistët e retroguardias dhe faktikisht edhe në një nga bienalet, kam përshtypjen kanë qenë bienala vitit 2012, ai pikërisht e ndërtoi pavionin italian pikërisht me këtë artist. Pra ka një vlerë të pazëvendësueshme në kulturën italiane pasi ata përfaqësojnë zonat ku banojnë. Do të thoj edhe një kuriozitet. Këtë ma ka thënë një nga miqtë e mi më të mirë, artist i njohur, i cili kur ishte në Itali shkoi në Siena dhe kur i pyeti ku ka galeri këtu etj. Dhe të gjithë banorët e Sienës i thanë ne kemi artistin tonë. Artistët. Dhe të gjithë blinin ose më saktë konsumonin dhe sugjeronin që ju duhet blini te ky artist sepse ky është artisti ynë, është artist, pra identifikohen me të. Është një kulturë e cila kam shpresoj që shumë shpejt në Shqipëri do implementohet, siç është rasti edhe Sevedin Agollit, i cili ja ka dedikuar, ka bërë me 10 ekspozita, ka një krijimtari shumë të pasur, duke kaluar që natyrat e qeta, peizazhet, portretet, duke qenë më tepër një lloj autori lirik, një njohës i mirë ngjyrës dhe aq më tepër atë që thatë ju filloi dal nga dal gjetë identitetin e tij si artist duke përdorur pastaj pastozitetin, më do i thoja më tepër sa spatulën, spatula është një nga mjetet, por që me pastozitet dhe te kjo po ta shohim dhe kjo vepër është një vepër shumë përfaqësuese e tij, pasi po ta shohësh e ka organizuar me qendër me këto pemë të cilët po tani po lulzojnë, duket që është momenti pranverës, që fillon shpërthejn dhe këtë shpërthim ai e ka materializuar përmes spatulës dhe pastozitetit që duke krijuar duket sikur është një lloj valleje e madhe dhe që se si këto operojnë, të gjitha elementët operojnë duke krijuar një lloj koreografie brenda saj dhe njëkohësisht edhe duke shpërndar, duke bërë një kompozim të shpërndar, jo kompozim të mbyllur. Po, është në fakt po, duket sikur është kompozim i hapur, jo kompozim i mbyllur. Ndërkohë që tani që e shoh me kujdes, shoh edhe disa elemente tjera, si duket tu ka përdorur nga ajo që ne e quanim atë kohë, e quanim e bardh bullgare, sepse në vitet duhet dim që vitet 80 një pjesë e ngjyrave kanë ardhur dhe nga Franca, siç kanë qenë Le Franc, po kanë ardhur mesin e viteve 80, në vitet e 80 kanë ardhur ngjyrat bullgare që i merrnin nën Akademinë e Arteve dhe e bardha e ngjyrave bullgare mbas diku 20 vjetësh fillonte të merrte në maja kur e vjet bardhën e pastër fillonte merrte një të verë të lehtë. Mirpo nga një anë ajo jep dhe një lloj tisi kohor, duke na krijuar një lloj nostalgjie sa që shohim. Pra, vaj fillon del në sipërfaqe dhe ai vaj pastaj krijon kristalizohet duke i dhënë një ngjyrë fare të lehtë asaj të bardhës, nuk e lë të bardhë pastër, por që në të njëjtën kohë i jep dhe një lloj ngjyre. Pra, përfiton një ngjyrë të cilën artisti nuk e kishte parashikuar. Interesante. Mirë, të dashur miq, kjo është edhe vepra e dytë që ne propozojmë për ju, propozojmë në këtë episod të 72 pra Sevedin Agolli nëpërmjet këtij kompozimi të hapur siç e quajtëm ne, një kompozim pastoz ku ai ka përdorur spatulën si mjet për ta hedhur bojën në tablon e tij. Ndërkohë që tashmë ne do të prezantojmë edhe veprën e tretë të fundit për këtë pjesë të parë të programit, sepse pjesa e dytë do të jetë tërësisht ndryshe, sigurisht do të prezantojmë dhe aty një vepër, por jo një tablo, jo një pikturë, për herë të parë një instalacion do të sjellim. Do të flasim pak më vonë, por tashmë do t'i dedikojmë minuta Shkëlqim Kokonozit, një autor i sjell disa herë në programin ton, nëpërmjet rrugës së pedagogjikës. Edhe kjo një vepër që madhëmendja nostalgjikët do ta dallojnë më një herë këtë rrugë pedagogjike në Tiranë me përmasa 120 dhe 100 cm vaj në kanavac. Një vepër kjo e vitit viteve 2000 që ne sjellim nëpërmjet çmimit 1500 euro. Në fakt, ju po e shihoni në detaje këtë rrugicë, këtë rrugë të pedagogjike, si duke që autori ka mbushur me këto penela të shumë gjyrshe që t'i japin ide në fakt, sikur mund t'jen edhe gjethe të rëna. Jemi në periudhën e vjeshtës. Gjithsesi, ajo që ka undua të veçoj nga ky autori veçanti, si el disa herë në program, sigurisht që rezultuar edhe i shitur, është sidomos portretet e ti të abstraguara, një mënyrë ku artist me vërtet, i vërtet në të gjithë qënjen e ti, Shkëlqim Kokonozi, një artist i Tiranës, duhet thënë, i sjell këto portrete pra në një mënyrë shumë të veçantë që përbëjnë, unë do thoja dhe adënën e ti artistike, por sigurisht edhe Tirana, një qytet që ai e ka pikturuar shumë, pra është një birë i saj, kështu që i ka kushtuar shumë tablo Tiranës. Genci? Në qofë se ba mund,
dhe besoj që e mban mend, javën e kaluar kishim dy autorë të cilët i përkistin dy periudhave njëra pas tjetrës në qytetin e Shkodrës, duke krijuar një lloj uniteti në narrativën që ne ndërtojmë për emisionet, sidomos për shikuesin. Dhe këtë rast nuk ju shkputë kësaj tradite, duke kam përshtypjen që kjo është një nga strategjitë tuaja për momentin, pasi kishim Sefedin Agollin, një artisti i cili identifikon veten me Elbasanin, Elbasan. Dhe siç e përcaktova, artistët retroguardias që ruajnë vlerat, mbrojnë vlerat, janë si thuaç mbrojtësit e fundit të vlerave të qytetit që ata përfaqësojnë. Në këtë rast kemi një artist tjetër siç është Kokonozi, i cili njihet në Tiranë. Të gjithë e njohin, të gjithë lokalet e vogla aty ku pihet një birrë e këndshme, ku artistët mbledhen, është një artist i cili është prezant dhe do të thoja këtë dhe faktin tjetër që ne të gjithë duhet të jemi mirënjohës kësaj këtyre artistëve, pasi kanë qenë prezant dhe protagonist në gjithë zhvillimin artistike, sidomos pasi vitit 90, ku shoqëria shqiptare pati një lloj tronditje të madhe, sidomos artistët e patën vështirë që të adoptoheshin me ndryshime shoqërore, kulturore, artistike, ekonomike të sistemit. Ndërkohë që Shkëlqim Kokonozi ka qenë për herë prezant, ka qenë për herë duke krijuar, duke dhuruar, duke veprat e tij shohim kudo, duke qenë prezant me ndërhyrjet e tij artistike, pothuajse në çdo shtëpi që njohim ne në Tiranë, njerëz të cilët kanë dashur që janë konsumatorë arti, e kanë marrë një tablo të tij dhe në një farë mënyrë duhet të jemi mirënjohës për shpërndarjen e kulturës që ka bërë dhe që aktivitetin artistik të palodhur, pa u dorëzuar asnjëherë. Ndërkohë që po t'i kthehemi veprës, është një vepër e cila është mbajtur me shumë elegancë. Po ta shohim, ka elegancë mënyrën se si ka prekur te lajon, pra shpërndarjen e ngjyrave duke madje ka përdorur dhe ngjyra totalisht bazike, duke marr jeshile, blum, portokallin, të verdhën, i ka hedhur të pastra siç janë, domethënë duke prekur tablon, por pa shqetësuar atë. Pra ka një ndërhyrje që është deri diku organike. Mënyra se si këto shpërndahen njollat, duke dashur dhe ti grumbulloj. Për shkakun në qendër e krijon zemrën, pra në qendër e ndërhyn me një sër goditjes të panelit të pastër, ndërkohë që më pas ai e shpërndan, domethënë e shpërndan në mënyrë më difuze dhe me më pak intensitet, është ajo nëse tek vepra e parë kishim ato që thash, një kompozim i hapur, këtu kemi një kompozim të mbyllur. Pra ka dhe një lloj, po ta shohësh më në mes, ai ka vendosur edhe një linjë horizontale. Po ta shohim çatit krijojnë, pra që është via horizontit. Pra është via horizontit, në mënyrë se si e ka parë diku te 30 gradë. Mbi nivelin e tokës dhe po ta shohësh ka krijuar një vizë horizontale, ka një vizë vertikale në mes tjetër, duke krijuar një lloj kryqi i cili nuk është se është i vendosur në mënyrë simetrike, por thjesht për ta organizuar gjithë kompozimin. Është një vepër që unë e shoh që autori e ka bërë me shumë qejf, po ta shohësh mënyra se si ka operuar, duket që nuk është menduar shumë, ka lënë veten të punojë. Nuk është se ka dashur që të jetë i kalkuluar. Pra e ka braktisur kalkulimin dhe është marrë vetëm me aspektin intuitiv që një artist ka në krijimin e një vepre. Sigurisht dritare dyert këtë shtëpitë vjetra të Tiranës, kjo rrugë gjëre pedagogjikes dhe gjithçka kujtimet që mbart në të, madhëmendja do të jetë një tablo që do të vi shumë shpejt tek ju dhe ta përthisni me gjithë kujtimet që mund keni të gjithë ju që sigurisht keni diçka të lidhur me këtë rrugë specifike në Tiranë. Mirë, këto ishin tablot për këtë pjesë të parë, do të shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak me një tjetër vepër në program. Faleminderit Gence. Faleminderit ju ata. Jemi rikthyer të dashur miq, kemi ndryshuar në fakt të gjithë atmosferën këtu në studion tonë për të sjell për herë të parë në historikun e programeve tona, në këtë episod të 72 një instalacion në studio. Dhe unë kërkoj një plan të madh regjis për ta parë se për çfarë bëhet fjalë, sa bukur duket në ekran. Në fakt quhet Utopia, ky instalacion i Ardiani Sufit që un kam dhe në studio, me përmasa 120, 90 dhe 100 cm, mix media në rezin dhe kundra gazi, në këtë rast një artefakt i përdorur në këtë unicorn, do ta përshkruaja unë një element i mitologjisë përzier edhe me një artefakt. Kjo vepër i përket vitit 2022 që ne propozojmë me çmimin fillestar 3500 euro. Ju po shikoni tani në ekranin tuaj, shumë bukur dhe një mënyrë shumë e veçantë në fakt, instalacioni, një ndër
mënyrat më shpresë, do thoja, të artit bashkohor dhe një artist bashkohor ka që lakuar dhe ndër më të rëndësishmit e skenës sonë, si Ardiani Sufi. Mirë se erdhe në program. Mirë se të gjeta jetona dhe kënaqësi bashkëbisedimi i përhershëm për çështjet e artit, kulturës, po dhe për te. Sigurisht, sepse ti tashmë je një mik i programit. Ardian, dua të të pyes në lidhje me veprën që na ke sjell, me instalacionin dhe me utopin, kush është metafora për te i saj? Po, së pari do e thoja, është një qëmtim në krimtarin time që lidhet shumë me historinë, jo vetëm të vëndit tonë, po fillimisht të vëndit tonë, me atë që farë ne reflektojmë nga diktaturat si koncept, si frymë, si një element i cili në analizën historike të Shqipërisë ka lënë shumë gjurmë, por dhe pasaj edhe për diktaturat në përgjithësi, se edhe sot bota ka akoma diktatura, pavarësisht që jemi në një botë të lirë, por ka disa forma, forma konkrete dhe pasaj edhe forma të izolimit mendor, mental pra, të cilat unë përpiqem të shoh në një gjuhë shumë bashkohore. Bashkohore do thotë jo vetëm thjesht për arsye që ne jetojmë sot, po bashkohore në formën e reflektimit artistik, ku marrë një artefakt i cili është i sinkronizuar estetikisht me elementin e një brirshit, unicornit, dhe si të thuash përballen dy të kundërta. Pra nëse një brirshi është një element mitik, i liris, i pastërtis, një gjëje do më thënë e cila e sjell njeriu tek forma më e përkor, njëkohësisht është i izoluar, pra i asfiksuar nga kjo kundra gaz i cili ka shërbyer në kohën e diktaturës, pra është një artefakt që i është përshtatur pastaj unicornit për të sjell këto dy të kundërta. Pra kjo rezina e kuqe që është gati si një njoll, domethënë e kuqe që ngjan me shumë element, me atë element në gjakut apo me element të cilët simbolika dhe publiku mund ta marrin në eksperiencët e ti, gjithmonë është e veshur dhe asfiksuar nga kundra gazi militar. Shpesh unë e kam parë në fakt në punimet e tuaja, sidomos në instalacione, por edhe në vepra publike, që ju përzjeni këto artefakte, pra i bëni pjesë artit tuaj. Pra ju mendoni që arti dhe historia duhet pa tjetër të bashkëpunojnë me njëri tjetërin? Pa diskutim që po. Dhe pa tjetër që dhe arti bashkëhor i merë shumë në konsiderat historia, në vetë vete, do më thënë, ka elementë të cilët sot në historinë e artit botëror, merën si element bazik për të sjellë me mjeta artistike. Kështu që në këtë kontekst, edhe një pjesë e krimtarisë time ka këtë kontribut, jo vetëm për publikun shqiptar, por për publikun në tërsi, ku edhe një nga elementët që doja ta shquaja në bashkëbisedimin tonë, është një ndërhyrje artistike, po thuese performative, me anti-omaj titulohet ekspozita me maskën e vdekjes e Emberit, të cilën ka pas një kontekst për publik. Po, është një ndër veprat e tua më shënjuese në kurikulumin tënd, maska e diktatorit, një vepër që ka patur shumë reagime, apo jo? Do na kujtosh në një më të veçantë? Pa tjetër, së pari ka qenë një eksperiencë shumë e mirë dhe për mua, sepse artisti, gjithmonë në mendimin tim, nuk thjesht definon, pra, përfundon një punë. Artisti duhet të sjelli për publikun një pyetje që publiku të japi përgjigjet e tij. Unë këtë sa vjen dhe më shumë po evidentoj në krimtari, dhe pa dyshim që dhe anti-omaj ka qënë pjesë e këti qëndrimi artistik, ku unë i sola publikut në tërsi, i sola maskën e vdekjes së diktatorit, i cili ishte i futur në një si tunel mental. Pra, gjithë se cili shkonte në mënyrë individuale dhe përballe me historinë, duke i ri sjell në kujtesë, do më thënë qoftë atyre që e kanë jetuar, apo brezave të ri, një lloj reflektimi për kohën. Deri diku, në një formë, mund të themi edhe metaforike, për të larë hesapet në një farë mënyre me kohën, sepse unë mendoj që akoma dhe sot ka hije, do më thënë të marrëdhënies që ne kemi pas me atë kohë, në formën si ushtrojmë pushtetin, në formën, do më thënë, të gjitha dejet e jetës, pra, qoftë pushtetin politik, qoftë pushtetin në familje, apo në jetën social-shoqërore, e të tjera me radhë. Dhe, ajo që farë ishte më interesante, dhe që publiku në thojza nuk e dinte, ishte fakti që personajet gjiroheshin për të parë
shkak pasojnë antropologjike, domethënë të portreteve të tyre. Pra, përballë këtij portreti ishin gjithmonë portretet e publikut, të cilat më kanë surprizuar jashtëzakonisht shumë, sepse në fund fare unë kam përfunduar me një video art me një nga personazhet i cili bën një gest, domethënë një gest sa human, po edhe një gest ku ai në një farë mënyrë e përqesh, gjithë atë ngjarje, gjithë atë histori, gjithë atë izolim, me një akt sa të vogël modest, po me një akt shumë signifikativ përballë diktaturës, diktatorit edhe historisë. Duket në fakt se kjo historia jote me diktaturën dhe përthyerjen e saj në art është e vazhdueshme. Arti ti përveç se artisti edhe një njeri angazhuar në politikë, ti mendon që njerëzit, jo vetëm artistët, por të gjitha profesioneve duhet të angazhohen, duhet të thonë zërin e tyre, duhet të tentojnë të ndryshojnë diçka? Së pari, është një pjesë e krimtarisë time, domethënë rishikimi i historisë. Kurse së dyti, unë e shoh që artisti është në radhë parë është një zë publik. Mm-hmm. Nuk e shoh të shkëputur estetikën e artit nga jeta, domethënë. Në këtë kontekst mendoj që padyshim artistët si një pjesë e rëndësishme e shoqërisë duhet të reflektojnë jo vetëm nëpërmjet veprës së artit, po edhe nëpërmjet angazhimeve të tyre që janë po pjesë e veprës së artit. Për mendimin tim, studio e një artisti nuk është vetëm studio ku mund të pikturoj apo të skulpturoj apo të bëj. Për mendimin tim, edhe jeta e tij e përditshme në një farë mënyre është një reagim, domethënë artistik kulturor që i bën mirë të mirës publike. Ju keni qenë një student i viteve 90, në fakt, si ka qenë ajo periudhë, cilat ka qenë shpresat, ëndrat tuaja? Po, vitet 90, me gjithë atë pjesën e kaosit edhe të paqartësisë, domethënë, kishin një element më shumë të rëndësishëm, i cili ishte një element shpirtëror i besimit. Pra, njerëzit besonin shumë, edhe ne si artistë të ri në atë periudhë besonim që do ishim shumë afër, si thua, angazhimeve kulturore, po jo vetëm kulturore, edhe social-politike, do më thënë të në përgjithësi të perëndimit, do më thënë gjithmonë me qasje nga perëndimi, dhe kuptohet që hap pas hapi u bë akoma dhe më vështirë, si thuash. Ajo pjesë e një lloj besimi shpirtëror filloi të në shoqërinë shqiptare, po dhe tek artistët të kalojnë në një pragmatizëm, mund të themi, i cili në vija të përgjithshme më shumë e ka dëmtuar, domethënë, skenën e artit shqiptar, se sa pavarësisht edhe elementëve domethënë pozitiv, po në tërësi them e ka dëmtuar skenën e artit shqiptar, se sa e ka integruar, domethënë, atë ashtu siç duhet, me dinjitetin që duhet në skenën e artit botëror. Mirë, në fakt sot pasi kanë kaluar më shumë se 3 dekada, si shikon, le të themi, të gjithë skenën, jo vetëm politike, artistike, pra le të themi Shqipërinë, Shqipëria që sot është ajo që ju kishit të ndëruar atëherë? Po unë mendoj që individi bën më shumë, shteti bën shumë pak. Dhe duhet një sinkronizim, si të thuash, i sfidave të individit me sfidat e shtetit, me sfidat e, domethënë, e institucioneve. Mendoj që jemi në një puntat artistike, po që mendoj thelbi, do më thënë, i mos avancimit është çështjet e korrupsionit, çështjet të madhore, do më thënë, të kapjes së shtetit, të cilat janë një problem i madh edhe për artistët. Po të shohim ligjet që janë bërë për të drejtën e autorit dhe me radhë, shoh që nuk merret, si thua, në mbrojtje artisti, po merret në përgjithësi në mbrojtje pal interesi, gjë që e kanë dëmtuar skenën e artit në tërësi. Së fundmi ne ndoqëm në fillim të këtij programi një insert ku tregonin fakt se si inflacioni nuk ka prekur as pak tregun e artit, përkundrazi ka rritur shifrat. Si shikon trendin në Shqipëri, pra skenën e artit, tregun e artit, megjithse edhe kemi thënë vazhdimisht që ne po përpiqemi që të japim një kontribut në tregun e brishtartit, po ti si artist që jeton përdit, si të duket? Tani, që Artkand ka një kontribut, kjo duket qartësi nga puntata në puntatë, është, domethënë, në përgjithësi të gjithë jemi optimist për një aksion edhe akt që ju po e promovoni, por gjithsesi u mendoj që duke qenë kultura jon jashtë sistemit të artit, në kuptimin e vërtet fjalës, jo gjithashtu shtoj që ka individ që funksionojnë, po fundi-fundit ngelin si ishuj të vegjël dhe nuk është një tërë e madhe, do të thotë që edhe pjesa pasaj e çmimeve apo e koleksionimit ka ato ngritje uljet e mëdha. Pra,
Nuk kemi, si të thuash, akoma një koleksionizëm apo çmime të cilat kanë një një publikim, domethënë institucional, për shembull sot nëse futesh në internet dhe shikon çmimet e Picassos apo të Matisit, dihet pak a shumë ku janë çmimet. Këtë gjë ne nuk e kemi për artistët shqiptar. Nuk kemi kurrë. Dhe nuk kemi dhe duhet të ishte patjetër një platformë, të ishte një platformë kulturore që çdo gjë të sistemoje dhe të vinte në një shkallëzim, si thuash, ku edhe koleksionistët ishin më të orientuar, domethënë përse i përket vlerave, domethënë artistike, dhe vlerave individuale të artistëve, dhe gjithashtu dhe artistët ishin më të qartë përse i përket masës së vlerës së tyre. Janë çështje shumë komplekse, të cilat duan kohë, duan shumë struktura dhe duan të cilat në fakt për hir të vërtetës jo se nuk dihen, po janë lënë pas dore për shkak të paftësisë në radh par mendoj unë politike, jo vetëm sot, po edhe dje dhe në vite më parë. Ardiani Sufi, falenderoj shumë. Sigurisht që ju të dashur miq do të keni mundësinë që ekskluzivisht të bëni tuajën veprën Utopia, një unicorn kaq interesant me artefaktin që simbolizon në këtë rast diktaturën, siç është ky kundragaz. Unë do të thoja që së pari më vjen mirë që Art Kand po merr në konsiderat edhe instalacione apo vepra alternative. Së dyti, padyshim që jam një piktor dhe do ngel një piktor edhe në gjithë elementet. Edhe ne do të përfaqësojmë dhe me piktura apo. Patjetër, patjetër. Ju do keni bërë. Kjo ishte një mënyrë ndryshe. Të jashtëzakonshme, por në rastin konkret them që është një vepër unike në krimtarinë time dhe një kontribut i mirë, jo thjesht për artin, po edhe për identitetin, domethënë ton të kohëve të shkuara dhe të kohëve të tashme. Ardiani Sufit, falenderoj shumë për prezencën tënde. Të dashur miq, ne do të kalojmë tek etydi. Kësaj herë do të qëndrojmë në Tiranë me disa murale shumë fantastike në kuadër të Tirana Mural Fest. I ndjekim së bashku dhe do të rikthehemi me një tjetër të ftuar në studio për të komentuar këto murale që besoj ju të gjithë i keni parë. Madje një pjesë e juaj mund t'i kenë edhe në pallatet në të cilat jetojnë. Të dashur miq, që e pat vetë se sa fantastike në fakt ishin të gjitha këto murale që patjetër kanë një tematikën e rinisë, duke qenë se dhe Tirana është kryeqyteti evropian i rinisë. Unë kam pranë meje Helidon Halitin, piktor, kurator, pedagog në Universitetin e Arteve, një artist kompleks që ne e kemi ftuar disa herë në fakt në program tashmë një mik i Art Kand. Mirë se erdhe Helidon. Faleminderit shumë për ftesën. Po shijonim në fakt bashk
bashkë këtë etyd edhe pam murale nga më të ndryshmet, në çdo cep pothuajse të Tiranës, në çdo lagje po e po, madje edhe në pallatin tim, së fundmi është bërë një ndër muralet më të dukshme, do thoja, sidomos nga qendra e Tiranës. Si është kjo ndërmarrje, çfarë i kemi sjell Tiranës, cilët janë këta artistë që e kanë zbukuruar muret e saj? Në fakt kjo është ideuar nga Dekor Tirana, rreth 5 vite më parë, drejtori Endri Çuli, një djalë në fakt goxha aktiv dhe me risi, ndryshme në një bisedë të atërshme, u diskutuaj që Tirana do të ketë mural festin e saj. Dhe në fakt i përkon mrekullisht, sepse të gjitha fjalët janë absolutisht ato që ne përdori. Pra mur, al, pra Shqipëria dhe sigurisht fest Tirana. Dhe u kurua në fakt 2 vjetë resht nga 2 kuratorë të ndryshme të huaj, sepse unë ndërkohë boja festivalet e mija në Patos, në Belç, edhe në Urën Vajgurore, ku me thënë të drejtën me goxha sukseset më dha, dhe theksoj që një nga qytetet si që është Ura Vajgurore, më pasu transformua pikërish prej ati murit famshëm, është bërë dimali dhe gjithë palatit janë suvatuar. Edhe i mriri është shumë i mirë në fakt. Shumë i bukur, sepse ka të bëj pikërish me atë qytetin e lashtë i lirë, kështu që ka, si me thënë dhe ato feedbacket e veta të jashtë zakonshme, ndërkohë që njerëzit kanë drejtë, janë skeptikë, thonë që ne nuk kemi ngrohje e tjerë tjerë. Por, artistët e street artit vinë pikërish si për të tronditur politikën nga underground i tyre dhe ne me shumë kujdes duham të themi që është tjetër street art i underground dhe është tjetër muralistët. Muralistët janë artistë cilë studionë, kjo është lënda që unë japë, pra arti publik dhe pa dyshim do një njëri kompetent që dhe t'i kontrolloj dhe të shohi që nga muret vizibiliteti tyre për pa dyshim dhe lagjet që kanë më shumë nevoj. Dhe këtu e lidhë direkt me artkantin atë që ju bëni. Pra është një lagje që në fakt shetë sobza, shumë interesante, që për një moment saktuar duken s'kur s'ka në vlerë, por nesër pas nesër mund të dalin brillante nga jo. Pra është zgjedhur me shumë elegancë një lagje që aty ka një lloj street arti ku, si më thënë, zhgaravitet në mënyrë shpeshherë edhe rebele, por jo mure. Dhe ju theksoj që pse ka lidhje edhe me Artkandin, sepse këto janë parafabrikatet e famshme, të cilat në qoftë se Tirana do të marrë një zhvillim shumë të shpejt, mund të zëvendësohen me pallatet të reja, dhe të gjitha ato pllakat janë të shkëputshme, dhe si muri i madh i Berlinit, ku dhe profesor Ati ka bërë një instalacion, nesër mund të bëhet pjesë e shitshme, apo pjesë e instalacionit madh, pra nuk shkojnë dëm, përveç se dhe materialin i cili... Në ti marim të në studio, e sigurt. E cili është beton një fort dhe ka një jetëgjatësi shumë të madhe se sa ndoshtë ato muret me suva. Këtë do të pyesja, pra sa është jetëgjatësia? Se kuptohet këto janë vepra arti në ambient të hapur, djeli, shiu, të gjitha ndikojnë. Okej, atëherë nisim nga gjithmonë kushtet atmosferike me material që ne përdorim nuk janë armiku kryesor. Armiku kryesor është kushtet e brendshme të pallatit, pra nëse ty të shpërthejnë, nëse të shpërthejnë ujërat dhe ka sigurim, sigurisht ato mykët e brendshme e dëmtojnë menjëherë murin. Dhe duke të rënë muri nuk ka rëndësi është i lyer apo jo, i pikturuar apo jo. Pra është një armik i brendshëm më shumë se sa i jashtëm. Ata të jashtëm ne kemi marr parasysh. Te këto parafabrikate ke i marë parasysh dhe armikun e brëndshëm, ai nuk depërton tashmë në asnjë mënyrë, pra nuk është murë, në vetvete është beton. Së fundmi, subjektet, si janë përzgjedhur? Atëre, unë kam intervistuar rreth 100 artistë, tematika ka qenë youth, dhe sigurisht kam bërë një loj, si me thënë, taktike që pash artistët që muan përshtateshin dhe sa do që ata të luanin dhe të luanin me tematikat dhe të ishin brënda në një farë mënyrë të saj, sepse sigurisht nuk kemi asnjë të drejtë të censurojmë apo të bëjmë. I kemi lënë artistët të lirë dhe profesionin dhe vetën dhe Tiranën mrekullisht dhe zhvillimin e saj. Në këtë rast Ardiani Sufi do thoshë se s'vjen e keqja nga liberalizmi, por vetëm nga diktatura. Elidon Aliti, falenderoj. Falenderoj dhe unë shumë për vëmendjen. Ishte kënaqësi, mirë të dashur miq, jemi në përfundim edhe për këtë episod të programit Artkant. Sigurisht ju le takimin e ardhshëm të shtunën e ardhshme në orën 13:45 si gjithmonë në ekranin e Top Channel. Ju uroj fundjavë të këndshme.